Përkundër se ne realizojmë një garë gjatë gjithë vitit, garë të fotografive, gara jonë nuk konsiderohet si më madhja në botë si pas librit rekordeve Guinness. Por është një garë tjetër fotografish, Wiki Loves Monuments, e cila si e tillë është një konkurs ndërkombëtar i fotografive, cili po mbahet edhe në Kosovën, Shqipëri gjatë muajit shtator. Wiki Loves Monuments ka për qëllim pasurimin e Wikipedias, njëkohësisht e internetit, me informacione dhe fotografi për trashëgimin kulturore të Kosovës dhe të Shqipërisë. Wiki Loves Monuments i fton fotografët e monumenteve të Kosovës dhe të Shqipërisë që ti dërgojnë ato për të qenë pjesë e kësaj gare. Për detajet e garës, për mënyrën se si ju mund të merrni pjesë dhe kush do të jenë fituesit apo në çfarë kriteresh do të kalojnë ata, unë kam ftuar në studio menaxherën e këtij projekti që vjen kuadër të grupi përdoruesve Wikimedianët në gjuhën shqipe. Kjo është Rina Zhubi. Ata shpjegova mirë titullin se me zgjatë është pak e gjatë, grupi përdoruesve. E shpjegoj tani çka do të thonë. Po, çfarë është grupi përdoruesve të Wikipedias në gjuhën shqipe? Wikipedia është enciklopedi e lirë e cila operon është jo fitimprurëse edhe operon kryesisht në baza vullnetore dhe në përmjet grupeve përdoruese që i ka në për shtetet të ndryshme. Për gjuhën shqipe, ne jemi grupi përdoruesve të Wikimedianëve edhe si pjesë e aktiviteteve tona, ne kemi participu në garën Wiki Loves Monuments, e cila është garë ndërkombëtare që organizon Wikipedia. Dhe ju organizoni edhe këtë garën e fotografive për Kosovën dhe për Shqipërinë. Deri më tash, praktikisht si vjetë sa di unë, nuk është hera parë që mbahet një garë të tillë. Jo, kjo është hera katërt. Hera katërt. Bazuar në tre edicionet e kaluara, si mendoni se do t'jetë interesimi, apo cili do t'jetë vetë suksesi i garës? Qëllimi i garës është që me pasë sa më shumë fotografit monumenteve të trashëgimisë kulturore si të Kosovës ashtu dhe të Shqipërisë, edhe me qëllim që me pasuru internetin me matële informacioni. Qëto vjetë këna qefë më kuon ma i mirë edhe posunojmë që kom pas kualitet ma të lartë fotografive. Kënaqur me ato që ka dal viteve të kaluara në internet? Pa tjetër. Që rrjedhën nga gara juj? Pa tjetër, pa tjetër. Garën herën e fundit që kam majtë në vitin 2016, fitus ka qenë Arben Lapashtica me një fotografi të Ulpianës, që ta shqo ka qenë edhe Shkëlqen Regja, edhe plot kemi pas edhe aplikuese të fotografëve tjerë të njohur të Kosovës edhe të Shqipërisë. Kam të gjunë Shqipëri që ju kishtë mbet hatri sepse një fotograf nga Kosova, Shkëlqen Regja, ka pas shumë atë për fotografi të Shqipërisë, se sa të gjithë ata së bashku. Ai ka apliku faktikisht edhe në Kosovë edhe në Shqipëri me një numër shumë të madhë të fotografive që kanë qenë pa tjetër shumë cilësore. Absolutisht i njojmë fotografit e ti, kemi folë në studio për punën që bën e jashtë zakonshme vërtet edhe shumë fotograf të tjerë që po kështu bën një pun të mirë. Është ky kriter për qenë pjesë e garës tuaj, duhet jetë një fotograf profesionali cili është dëshmuar me punën e ti, apo kush do që ka shkrejt për një fotografi të bukur mund të marrë pjesë? Pjesë e garës mund më kuen kush do që kanë pasion për fotografin apo janë fotograf. Vetëm kriterit që janë që fotografit të tjenë cilësisë lartë, të tjenë të monumenteve të trashëgimisë kulturore edhe tjenë të bëna vetëm nga autorit. Dhe me thënë nuk mund është më ngarku fotografi që nuk është e jotja. A përna shpjegon pak procedurën, si të marrë pjesë dikur që dëshiron të marrë pjesë në këtë gardë fotografive dhe deri kur ka fatë? Se po ja fromi fundit shtatorit vëtëse. Gara ka qene hapën prej datës një shtatorit dhe përfundon me datën 30, kështu që kanë vjetë edhe shumë pak dit. Si ma apliku, wikilovesmonuments.al është website i jonë. Aty poshtë e gjeni formularin e ngarkimit, një kusisht e gjeni dhe listin e monumenteve të Kosovës, veç mas është edhe për Shqiprinë, sepse gara është ndame për dy shtetet. Të formulari nga arkimit është shumë e letë, janë hapat e thjesht që i ndjek për me ngarku një fotografi,
Vetëm se kur të vjen të pjesa që shkruan titullin, përshkrimin e fotografis, një përshkrim shumë i thjesht. Çfarë është, ku është realisht? Jo, realisht është pakashon njëjtë si me titullin, edhe poshtë duhet tjetë kodi i monumentit të trashëgimis, i cili gjendet e gjinit të lista e monumenteve. Edhe mundi me ngarku jo vetëm një, sa ma shumë aq ma mirë, që ajo është qëllimi jonë. Për pas datës 30 shtator, fotografit vlerëson nga juria profesionale. Tri vendet e para kanë me marë qmime. I vendi para është me vlerë 200 euro, i dyti me 100 dhe i treti me 50. Kurse 10 fotografit më të mira kanë me qenë në pjesë e garës ndërkomtare Quicky Loves Monuments. Gjithashtu, në bashkëpunim me Qendrën Kulturore të Informative të Bashkimit Evropian, kemi vendosë me bo një ekspozit për ato 10 fotografit më të mira që gjithën. Qartë, dhe kjo do të bëtë besoj së shpejti në fillim të tetorit, me gjitha të tri fotografi do të shpërblehen, 10 më të mira të vazhdojnë garën tutje, por ju kërkoni që të ketë sa më shumë fotografi, vetëm për 100 pjesë e garës, apo do të ngarkohen në rjetë ato? Jo, ideja është që ti në momentin që ngarkon, fotografia jo të bëhet e hapur për publikun, çdo kush mundet me pa. Njëkohësisht, duhet me pas parasysh që dhe çdo kush mundet me përdor, se ti e ki vendos në Wikimedia Commons. Pse thujmë na që është ma mirë ma shumë, është që ajo është qëllimi jonë, që me pas sa ma shumë fotografi të Kosovës në internet, edhe kështu që sa ma shumë fotografi që bënë, jo pse rritë mundësin për me fitu në përmjet sasis, se cila fotografi lësohet veq e veq. Për çka nëse dikush ka pa që për një monument të caktuar, ka vetë fotografi në Wikipedia, apo në përgjësi qarkullojnë në internet. A do tjetë kja motiv për të ndaluar, apo nuk ka lidhje që është të njëtit monument fotografi? Preferohet fotografi të monumenteve që nuk kanë fotografi, sa e atërve që është e pame në internet. Preferohet fotografi të monumenteve dhe që janë matrola, për gjithësëse që dhe që aplikujnë, është mirë. Absolutisht. Për procedurat folëm, të regua se qëfar ndodhë pas përgjede së tyre nga juria, por si do të vlerësoj juria? Në bazë vetëm kriterëve të pjesëmarrjes, apo edhe kompozicionit të fotografisë, sa artistike mund të konsiderohet ajo, tjera? Po, fotografit cilësohen në bazë të sa është e nevojshme për Wikipedia, sa jepë informacion, në baza teknike, cilat është bone, edhe preferohen edhe përdorimi e teknikave të fotografisë. Preferohen teknika të reja të fotografisë, si panorama, pamjet me dron, apo pjesë në brenda monumenteve, gjithësësi dhe kualiteti. Pa tjetër që po. Po, 10 fotografi që vazhdojnë në garën Wiki Loves Monuments? Në garën ndërkomtare? Po, ato shkojnë në garën ndërkomtare, ajo organizohet diku ka djetori, dhe se cili 7 pjesë marës janë për mbi 50 shtetës i vjetë, edhe aty selektohen 3 fotografit më të mira për këjtë botën. Në gjithë botën, po. Dërë me tani s'kemi pas në një fotografit Kosovë dhe Shqipëris, sa di unë? Po, kemi pas. Fituse? A jo, fituse jo. Po, nuk i dihet me një fotografit mirë, me një angazhim? Po, prapë se prapë është vlerësohet pjesë marja dhe ato gjithashtu gjenden në website-in Wikimedia Commons tek gara ndërkomtare se cilit vitë për katës. Naturisht, Wikipedia shfrytëzohet bukur shumë edhe në vendin tonë. Ju hi në punë në studentve, në masë të madhe, ani pse sugjerojmë të gjithë që të mos kopiojnë shumë nga Wikipedia. Jo, se programi jo në supporton edhe pjesën e edukimit, ku mundohemi me shti Wikipedia si pjesë kurikullës
mësimore, sepse i aftësën editimin në Wikipedia, i aftësën studentët me mendim kritik, me aftësi digitale, me shkrim akademik, hulumtim, edhe plët tjera. Edhe në përmjet kësaj, mundohemi që dhe studentët me përdorë sa ma shumë, po edhe me kuptu rëndësinë e Wikipedia që është për me marë informacion edhe jo vetëm me kopju, se Wikipedia nuk e leja gjithë shka e citan. Pra nda edhe ata mundohemi me përhapë ma shumë. Edhe të bëjmë një thirrje për fund, për ata që kam pasur dëshirë se shpeshherë njerëzit tanë ngurojnë, ani pse e din do shta që i plotësojnë kriteret, vepra atyre i plotësojnë kriteret, por ngurojnë. Pse nuk duhet ngurojnë fotografët që të marrin pjesë në garën tuaj, në Wikilove's Monuments për Kosovën dhe Shqipërinë? Përveç se i bën fotografit të tuja publike, ti e duke lujtë rolin promovimin e Kosovës në botën digitale, në internet, dhe që aja duhet më koni shtys ma e madhe, se sa a fitan, a nuk fitan. Edhe të njëkosisht, nëse është një fotografi e mirë, aja ka mu përdojë ku përmendet Kosova, aja fotografi ka mu përdojë si në për artikuj të Wikipedia, së pëndështë ta mundet edhe në përmjet në për website, në për artikuj që shkrua në media jashtë. Pra ato është edhe gjithmona e fotografi citohet, kështu që është mundësi për fotografin, për promovim. Po valët tona populore mund fotografon dhe marrin pjesë në gardë me to, se i kemi të bukura në rastët saktuara? Po, për është për monumente vetëm për monumente kësaj rade. Unë ju uroj shumë suksese, naturisht presim të shohim se si ka shkuar gara më tej pasi që të përmbyllet në fund të shtatorit. Faleminderit. Miqtë nderuar, pra Wikilove's Monuments është ajo që ju jep mundësinë që me fotografitë tuaja të merrni një pjesë në këtë gardh, së pari për Kosovën dhe Shqipërinë dhe nëse jeni të suksesshëm edhe për vende për garën ndërkombëtare, 10 fotografitë që do të shkojnë për ta sprovuar veten e ku i diet, ndoshta edhe arrin të kenë suksese.